Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani sot do të ketë takim me të dëtguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Takimi do të mbahet në kabinetin e presidentës në ora 10. Për ta përcjellë këtë takim, gazetarët janë të obliguar të dëshmojnë se janë të vakcinuar, në të kundërtën nuk do të lejohen. Kujtojmë se Lajçak vizitën në Kosovë e ka filluar të mërkurën, ndërsa ka takuar kryeministrin Albin Kurti, kryekuvendarin Glauf Konjufca, partit politike dhe përfaqësuesit e bizneseve. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon në total numri i rasteve aktive është 13.473. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është 142.064, ndërkaq nga fillimi i pandemisë kanë vdekur 2859 persona. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.110.286 doza të vaksinës, deri më sot 399.341 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Vendimi i masave lidhur me pandeminë nga qeveria dhe për dy javët e ardhshme ka shtyer gastronomët që përsëri të reagojnë. Këtë herë ata paralajmëruan largimin e arkave fiskale nga bizneset e tyre. Për këtë hap thonë se fushata elektorale është edhe një arsye më shumë. Gastronomët po kërkojnë që të përkrahen ekonomikisht nga shteti. Çdo veprimtari që ndalohet duhet të ndihmë ekonomike ose subvencionim për paga, subvencionim të qerave në mënyrë që ne me i respektu këto masa, tha Glokoqi nga sindikata e bizneseve. Drejtori ATK-s Ilir të Murtezaj deklaron se çdo biznes që nuk lëshon kupon fiskal do të ndëshkohet deri në 1.000 euro. Deputeti i PDK-s në kuvend Bekim Haxhiu ka akuzuar përsëri ministrin e shëndetësis Arben Vitia për keq menaxhim të pandemisë. Haxhiu tha se ministri Vitia ishte duke u rrezitur në bregdet në kohën kur skadoi afati i vaksinave. Duke u rrezitur është shprehur Haxhiu në të shtatë. Tutje, a i tha se kjo është të merë që të shkojnë në pushim ministri në kohën kur po eskalonte gjendja pandemike. Është të merë të shkojnë të pushojnë në kohën kur po eskalonte gjendja ekonomike dhe po futeshim në katastrofë shëndetësore, shtoi Haxhiu. Kryetari i Kuvendit Kosovës Glauf Konjufca ka folur mbi detajet e takimit me emisarin e posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Konjufca në Rubikon të Klan Kosovës tha se nga Lajçaku ka kërkuar që të mos ketë bisedime për pavarësinë dhe territorin e vendit, pasi sipas tij Lajçaku në të kaluarën ka dhënë deklarata të cilat e kanë dëmtuar interesin e Kosovës. Këtë duhet ja thot të çdo zyrtar shtetror i Republikës Kosovës Miroslav Lajçakut, për shkak se kur e mori mandatin për të qenë njeriu kryesor i mandatuar nga Bashkimi Evropian për ta udhëhequr pozicionin dhe përgjegjësinë e ndërmjetësit kryesor për dialogun Kosovë-Serbi, Lajçak i pati disa deklarata të cilat mendoj se e kanë dëmtuar interesin e Republikës Kosovës. A i tha se deklaratat e emisarit të BE-s, si ajo për mundësin e prekjes së kushtetutës së Kosovës, janë të rrezikshme për vendin. Shte
qytetin në Serbi nuk beson se mund të arrihet marrëveshje përfundimtare pa u prekur kushtetuta e Kosovës. Kryetari i Kuvendit Kosovës, Glauf Konjufca, ka thënë se ushtria çlirimtare e Kosovës nuk ka arkive. Konjufca tha se deklarata e zëvendës Kryeministrit Kosovës, Besnik Bislimi, rreth hapjes së arkivave është keqkuptuar. Jo, kjo mendoj që ka qenë një keqkuptim, është deviju nga disa. Nuk ka arkiva të UÇK-s, ka arkiva vetëm të Republikës së Kosovës, ky arkiv është ndërtuar për vite të tëra. Arkiv më i hapur se i Kosovës në botë nuk mendoj që ekziston. Ska arkiva të UÇK-s, tha Konjufca. A i madje tha se ka vetëm arkiva shtetrore të Kosovës, të cilat janë të hapura për të gjithë. Në arkivin shtetror të Kosovës mund të jenë të dokumentuar edhe pjesë që kanë të bëjnë me luftën tonë të lavdishme të UÇK-s. Aty ka incizime të gazetarve, madje edhe duke kënduar, vetëm këto janë. Krejt kanë dalë në televizion publik të Kosovës. Dhe lajmi i fundit nga vendi, zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi ditë më parë në një konferencë për media ka folur për takimet dy ditore që ka pasur në Bruxelles me palën sërbe dhe emisarin e BE-s Miroslav Lajçek. Bislimi tha se palën sërbe është dakorduar që të hapen arkivat shtetërore. Ai tha po ashtu që ndërprerja e marrëveshjes për targat që ka pasur afat skandence është interpretuar nga Bashkimi Evropian si shkelje nga ana e palës kosovare. Do vazhdojmë me të rejat e fundit nga rajoni. Greqia ka regjistruar 2322 raste të reja gjatë 24 orëve të fundit, 42 jetë të humbur. Ndërkohë numri i vdekjeve mbetet i lartë. Ministria e Shëndetësisë raporton se 42 persona e kanë humbur betejën me virusin. Ministria e Shëndetësisë njofton se gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 577 raste të reja nga 3885 testime të realizuara. 14.3% e testeve kanë rezultuar pozitiv. Ndërkohë nga Instituti i Shëndetit Publik njofton se janë shëruar 572 pacientë, ndërsa betejën me virusin COVID-19 e kanë humbur 28 persona. Raste aktive në vend janë 12.984. Gjithnjë e më shumë fëmijë të infektuar nga COVID-19 janë shtruar në spitalin e fëmijëve në Kozle, ndërsa 5 prej tyre janë në mbështetje të oksigjenit, njofton Sitel. Fëmijët kanë frymarrje të ulët dhe një pamje klinike serioze, por gjendja e tyre është e qëndrueshme. Nga 20 të shtrirë në dhomat e spitaleve, deri në 15 janë fëmijë të shkollave. Përveç gjetjeve në mushkëri, pacientët gjithashtu kanë temperaturë të lartë dhe nevojë për oksigjen. Pediatrit paralajmërojnë se kjo valë është shumë më serioze se ato të mëparshme dhe numri i pranimeve dhe i kontrolluarve është rritur me fillimin e vitit shkollor. Mjekët kanë frikë se numri i nxënësve të infektuar do të rritet pasi fëmijët të mbyllen në klasa gjatë dimrit. Drejtori i Qendrës për Menaxhim e Kriza Stojqe Angelov në Klik Plus në TV21 njoftoi se brenda një muaji do të ketë përmbytje të mëdha sipas vlerësimeve. Së bashku me njerëzit nga vlerësimi i rrezikut dhe rrezikimi arritëm në përfundimin se përmbytje do të vinë në Maqedoni brenda disa javësh, ndoshta mbas një muaji sepse është e zakonshme që thatësira të tilla të kenë përmbytje statistikisht. Kjo nuk do thotë se do të ketë, prandaj tani po i paralajmëroj kryetarët e komunave që të pastrojnë kanalet.
para zjarëve, unë paralajmërova kryetarët e komunave se ata mund të mbështeteshin vetëm në dy helikopter në rast të zjarri. Ky është realiteti, tha Angelov. Dhe lajmi i fundit nga rajoni, është normale që se cili vend të kujdeset për interesat e veta dhe të ndërtoj politikën e vetë, tha Muhamet Halili, kryetari shoqatës së këshillit të ambasadorve të politikave të jashtme dhe ndërkombëtare në 24 analiza në lidhje me refuzimin e idesë së tij të një Ballkani të hapur nga kryeministri i Kosovës, Albin Kurti. Ballkani i hapur nuk është një gjë e mirë dhe nuk është një gjë produktive. Është një mundësi për Vučićin të dalë si ithtar i idesë në të gjitha fushat e jetës. Kjo ide është më shumë për botën sërbe se sa për atë Jugoslave, tha Halili. Dhe jemi me të reja të futin nga bota, SBA-ja ka regjistruar një nga numrat më të lartë të vdekjeve nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vend. Këtë vit me 2.678 viktima shtesë të raportuara, numri i përgjithshëm i viktimave nga pandemia në vend arriti në 666.618 sipas të dhënave të fundit nga Universiteti John Hopkins. Gjithsej 17.135 raste të reja të COVID-19 raportuara gjithashtu në 24 orët e fundit e quan totalin kombëtar në 41.536.687. Mesatarja javore e vdekjeve nga koronavirus i ri është rritur në 1.943 duke shënuar një rritje prej 37% brenda 2 javësh si pas të dhënave të përpiluara nga New York Times, raporton ATSH. Gjashtë vjet pas shpërthimit të skandalit të emetimit të veturave me naftë Volkswagen, gjyqi kundër 4 ish menaxherëve në këtë kompani me akuzat për përfshirje në mashtrim global ka filluar në Gjermani. Të pandehurit akuzohen ndër të tjerës se janë përgjegjës për mashtim komercial dhe evazion fiskal pasi ata instaluan software për të manipuluar emetimet e gazit në miliona vetura. Kjo pajisje lejoi që automjetet të lëshojnë disa herë më shumë gaz, se sa lejohet kur përdore në rrugë përfshir oksidet e azotit të dëmshëm, por në testet laboratorike ato do të dukeshin më të pastra se veturat e tjera, raporton Euronews. Dy dyert të dekoruara me zbukurime të shekullit të 18 të vjedhura dekadë më parë nga një kish qipriote, kanë arritur më në fund në vendin nga Janmar, nga Japonia, pas një betejë të gjatë ligjore. Si pas medjave të huaja, për cilë telegrafi kisha ortodokse e Qipros mori zyrtarisht përgjegjësinë për dyert nga kisha e shën Anastasios në fshatin Peristo Ronogipi të ejtën. E ndërtuar në vitin 1775, kisha gjendet në maj të një shpedhe ku ruhet vari i shenjtorit. Dyert të gdhendura dhe të praruara prej drurit të pikturuara me skena fetare u vodhën në vitin 1974. Ato pastaj u shfaqën përsëri në kolegjin e artit Konazva në Ishikava në Japoni. Asnjë informacion nuk është bërë publik se si arritën deri te kolegji. Ministri i Komunikimeve dhe Punëve Janis Karuosos tha se kthimi i dyerve në Qipro ishte rezultati i përpjekjeve të gjata dhe intensive. Qeveria italiane miratoi një nga masat më të rrepta të COVID-19 në botë. Të gjithë punonjësve të sektorit publik dhe privat u kërkohet të kenë një certifikat të vaksinimit, një test negativ të koronavirusit
ose një certifikat se ata janë shëruar kohët e fundit nga infekcioni. Vendimi është marrë në një seancë të qeverisë dhe duhet të hyjë në fuqi nga 15 tetori. Qëllimi i lëvizjes është të bindë njerëzit të vaksinohen dhe të zvoglojnë infekcion në një nga vendet më të prekura nga pandemia e koronavirusit. Dhe informacioni i fundit nga bota, imunologu kryesor amerikan Anthony Fauci, këshilltar kryesor mjekësor i presidentit të SBA-s, përshëndeti mënyrën se si Italia po merret me pandeminë e shkaktuar nga COVID-19. Italia po bën mirë, më mirë se SBA, citohet të ketë thënë Fauci në Villa Firenze, rezidenca e ambasadorit italian në Washington. Është bërë një shembull për të gjithë botën. Ai vuri në dukje se përqindja e 12 vjeçarëve të vaksinuar plotësisht në Itali ishte pothuajse 75%, ndërsa rreth 54% e popullsisë së Shteteve të Bashkuara kanë përfunduar ciklin e vaksinimit. Sidoqoftë, Italia ka regjistruar 5117 raste të reja me COVID-19 në periudhën e fundit 24 orëshe dhe 67 të prekur me koronavirus vdiqen këtu në atë kohë, tha Ministria e Shëndetësisë.